Një histori suksesi e bazuar në punë, këmbgulje dhe korrektësi mund të cilësohet ajo e biznesmenit nga Lezhë Eduard Ndocaj, i cili prej 14 vitesh ushtron aktivitetin e tij në Milano të Italisë, si një nga supermarketet më të rëndësishëm në fushën e ndërtimit. Në një udhëtim me të nëpër Milano ne ndalemi në përqendrat më të rëndësishme që janë pjesë e punës së tij, Ndocaj Group, e që në fakt nuk kanë kaluar pa vështirësi në nisjet e këtij aktiviteti gjigant, sidomos për një emigrant nga Shqipëria. Jeta ka qenë tepër e vështirë ditët e parë, se ishim edhe pa dokumenta. Shqiptarët nuk ishin shumë të integruar. Sa vështirë ka qenë për ju, mi fjalë, që të penetrorit në tregun italian? Ha, një luft. Unë e që gjithmonë luft, po luft të pa armë, po luft shumë e egrë. Konkurenca këtu është shumë e madhe, se është një nërë qytetet më të mëdha të Italisë, ku ekonomia dominon komplet rajonet Italisë. Këtu është themra e ekonomisë. Dhe gjithë këtu mlidhen me ba biznes, si në fushën e timit, ku jenë biznes, si në fushët tjera, po konkurenca ka qënë tepër, ashpër, tepër e fort. Plus, ne kishim edhe një mundësi më pak, se ne ishim një firmë totalisht ekstrakomunitare, totalisht e huaj, me president të jo italian, teknik, me gjithë, ishim një nërmare komplet e huaj. Por, puna e palosme jone, puna nërshme, koreksia, arritëm që të penetrojmë, por ka qënë tepër e vështirë. Një nërë punë të pare të tonët, kanë qënë zyrët e radios RTL e qënë të duë qenkve, një në radios ma populore të Italisë. Në që vitesh? Në vitet 2001. Dhe që nga jo koma, që nëj, firma ka fillu zhvillimet e sot. Dhe këna rritë marim kantierët tjera të mlaja, sigur është kantieri Porta Galibaldit, që do të shkrimi të vizitojmë pas pak minutash. Edhe këtu, këna bo një restorant, ku është Hagu i Triumfit. Është Hagu i Triumfit i Napoleonit, kështë shëmpione. Këna bo një restorant që është një restorantet ma luksoz, quhet i Kamini di Shëmpione. Kjo në vitet 2003-2004. Këtu është një në kantierët ku grupi Ndocaj ka marrë pjesë intensivisht. Një në kantierët që grupi Ndocaj ka punu shumë intensivisht për 4 vite me rao. Dhe është një në, po të thush, që shi ambitor të kantierët në rangë komtarë në Itali. Dhe tu ka qënë suksesi maj madhe joni. Jam shumë krenar, se është një nërë qenët botërore, të një bankës Unicredit, në dhamë kontributin matë madhë se gjithë dhe mëdhe vjetë. Dhe ja te kemi pranë kësa ndërtese ku nuk mungon dhe një batute e Zotit Ndocaj, i cili duke bërë një krahasim mes Shqipërisë dhe Italisë, e konsideron një paradoks kohën që njërzit në Shqipëri konsumojnë në kafe, në vend që ta shfryzojnë atë për punë. Kafet kështu i pim në Itali, sepse këtu të gjithë janë levizë dhe karrika shka lokali. I pini nga që s'ka karrika kështu, apo nga që s'kini kohë? E parë se s'kina kohë, kjo është kësoj. Luksi i Shqipërisë është se gjithë kanë kohë dhe kafet i pini gjithë në jemë. Dhe ajo që është paradoksale, se këtu në Itali nuk rrinë në restorant me hangër, asa rrinë shqiptarë me pi kafe mjestë. Edhe kjo është edhe një fatkesi e venit, se njerëzit duhet të dedikohen më shumë punës. Kjo është një nga ndërtesat në qendër të Milanos, qendra më e rëndësishme e bankës Unicredit, për të cilën Eduard Ndocaj ndihet krenar. Në udhëtimin tonë ne shohim një tjetër qendër të rëndësishme në Lombardi, që është pjesë e punës së grupit Ndocaj. Kjo ka qenë një nga qendrat më të abandonuara, më të lënë pas dore të Lombardisë deri në vitin 2004. Në vitin 2004 kanë filluar punë, kanë qenë
15 kashe këtu. Edhe këto dy kullat këtej janë zyrë të siemensit. Kjo pjesa këtej. Dhe këtu në grupin do të shek ka punu edhe këtej edhe këto këtej. Në dy andë i kësaj në tine ndërtesha. Fillimet e suksesit grupit. Ne kina po të dy ndërteset edhe këtë palatin këto 15 kashe të sipër. Por cilat kanë qenë momentet më të vështira të zotit Ndocaj në punën e tij, nisur kjo nga kriza ekonomike që her pas herë kanë përfshirë dhe Italinë. Ka qenë e vështirë, sepse rregullat e likuidimit këtu në Itali nuk je i mbështetur nga asnjë institucion. Këtu gjithkush mund të vendosë si doje vetë dhe shteti nuk të ndihmon fare në këtë drejtim. Puntorti është gjaku i çdo lloj nërmatet dhe ti kesh besnik edhe ti kesh gjithmonë të gatshëm për punën, duhet të jesh edhe korrekt me ta. Dhe unë kam dalë gjithmonë në luftë kundër institucionit të shtetit, në luftë kundër nërmarrëve të mëdhaja italiane, mballë të tyne që ato të marrin rrogat në përkantiet mëdhaja që ne i blokoshin për motive nga matë nërishmit për mësëmi pagu dhe kina rritë që punëtor të likuidohen komplet dhe të ushqenë familjet e tyre sepse ato matë rrogë jetajnë edhe është të rëndësishme që ajo rrogë të shkojnë në gjep të tyne. Ndocaj Group është një nga firmat e ndërtimit më të kërkuara në Itali. Jena shumë të kërkuar në mërkatën në ndërtimit në Itali. Është mërtu nga ne, në një kohë rekord për 3 muaj. Edhe këtu është mbajtë kampionati Europian i sportit badminton. Me 1 prill 2009. Ishte një punë publike e bam nga Komuna Milanës. Dhe vetë presidenti FIFS të badmintonit, që erdhi nga Londra. Por jashtë vëmendjes së tij nuk kalon dhe situata për të zhvilluar biznes në Shqipëri, si dhe përmirësime që sipas tij nevojiten. Ne jetojmë në emigracion që 96 dhe ajo që kam kuptuar në një vend demokratik si shteti italian, sepse konkurrenca e lirë është demokratike. Që mund të arrijë edhe një qytetar shqiptar si unë dhe si shumë të tjerë dhe të integrohen po patën vullnetin e mirë, të t'ingrenohen në shoqërinë italiane, në biznesin italian, në politikin italiane, në gjitha detajet e këtij komuniteti. Ne sigurisht jemi integruar dhe biznesi jonë ka pas sukses në Itali, në një kohë të shkurtër, 12 vjeçare, por suksesi më i madh ka qenë sepse ne jemi njerëz që kërkojmë, punojmë me ndeshmëri, jemi njerëz që kërkojmë të drejtën, jemi njerëz që kërkojmë besueshmërinë dhe jo, ne e kemi arritur t'i japim gjitha këta klientëve tanë dhe sigurisht kemi arritur në këtë pikë që jemi sot. Në politikën shqiptare ka ndodhur një fenomen i jashtëzakonshëm në 23 vjetë të fundit. Në politikën shqiptare kanë kriju klane, kanë kriju organizatat të padukshme dhe integrimi për punën, integrimi për biznesin ka qenë shumë i vështirë. Dhe për të arritur gjatë tillë do të jetë një sistem demokratik që funksionon. Konkurrenca të jetë reale, jo njerëzit të mbështeten tek miqësia, tek ministri, tek konkurrenca duhet të jetë komplet reale. Biznesmeni i suksesshëm gjithashtu ka qenë pjesë e fushatës së skuadrës së rilindjes në radhat e Partisë Socialiste për Lezhën. Një nga arsyet kryesore që ka qenë hyrja ime në politikë, sepse ka 23 vite që ne jetojmë në një tranzicion të pafund.
ku politika ka qenë shumë e përqarë si majtas i djathas dhe kjo fatkesi i ka rarë komplet poplet në Bikorez, sepse kemi hum trenin e duhur, trenin e bashkimit Europian, kemi hum integrimin në bashkimin Europian, ku në vendin ton janë hum me miliarda euro investi që mund t'ishin investuar në vendin ton, dhe kjo në shtynin që ne marrim pjesë në këto zgjedhje kaq decisive për kombin shqiptar, që ishin zgjedhje datës 23 qershor. Arsye që unë zgjodha krahun e majt, ishte sepse kishte një program të kompletuar, një program të bazuar në fakte konkrete që janë të arritshme në një po pat një vullnet politik. Janë programe që prekin shtresat e varfra, janë programe që prekin ekonominë sociale, janë programe që prekin sigurinë tonë që të vimë të investojmë në Shqipëri, që për 23 vite ne se kemi pas, për 23 vite kanë qenë të monopolizuar këta degë që investitorët huaj, që o investitor emigrant si ne, vinë edhe të sponsorizojmë Shqipëri që të investojmë Shqipëri. Edhe Ministri Akodheli gjithashtu ka shprehur vlerësimet e saj për sipërmarrësin ndocaj. Dua të ndaj me ju miqësisht për shtypjet e mia për një njeri që kam pasur fatin të njohë vetëm një muaj e pak për parë, Eduard Nocën. Një njeri që largohet nga toka e tij 12-13 vjeç, të mund të ketë lidhje dhe dashuri me këtë tokë kaq të madhe sa Eduardin. Duke filluar që nga gjërat më të vogla dhe deri tek gjërat më të mëdha, interesimi i tij jashtëzakonshëm për mirëqenien e gjithsekujt prej jush. Këto fjalë nuk ja kam thënë herë Eduardit, është hera e parë që po i dëgjoj. Por ju duhet dini që unë jam përgjithsisht shumë e sinqertë kur flas për një fakt shumë thjeshtë. Kam kuptuar që sikur të gjithë politikanët dhe kandidatët për deputet të ishin dhe të vepronin ashtu si Eduard Nocaj për tokën e tij, Shqipëria do t'ia kishte kaluar Zvicrës me kohë. Unë pata fatin të njohë dhe të punoj me të zojtë të nderuar, ku është knasi tjetë të ishte numër një i kësaj skuadre, sepse kjo zonjë arriti të bashkojë gjithë qytetarët e Lezhës, rrethinat, rreth kësaj ideje të madhe, rreth kësaj ideje të rilindjes. U gëzova shumë kur kryeministri e vlerësoi zonjën Kodheli si ministër mbrojtje dhe kam bindjen se ishte njeriu më i duhur në atë detyrë kaq të rëndësishme për kombin dhe për sigurinë kombëtare tonën. Një nga mbështetëset dhe bashkëpunëtorët e tij në këtë sukses është edhe bashkëshortja e tij Valentina. Kush e di më mirë se unë Eduardin? Ka 15 vite që unë punoj me Eduardin, jetojmë. Një gjë mund të them për Eduardin, ka një forcë, shaj çdo punë që ti ofrohet ai nuk din të thoje, nuk bën. Dhe kjo është forca e tij se çdo gjithçka bëhet dhe ja del me sukses. Gjithashtu Alfred Ndoca i vëllai shprehet se çelësi i këtij suksesi ka qenë korreksia dhe bashkëpunimi i mirë. Alfred Ndoca nga fshati i Manati i Lezhës jetoj në Itali që në 97-ën bashkëpunoj me vëllain tim me Eduard Ndocën. Grupi i Orë Ndoca Konstruksioni, edhe pse ka pas krizë Italia në ekonominë gjitha, kemi arrit
me forcat tona të vazhdojmë përpara të bashkëpunojmë, të jemi korrekt. Qësi këti suksesi ka fal bashkëpunimit dhe korrektes që kemi pas. Edhe momentet më të vështira, Edi ka gjetur kurajën dhe ka ditë t'i përballoje me sukses.